Kemi kolegun tonë Vullnet Krasniqi, mirë mëngjese. Mirë. Ariana, është hera parë që në emision tonë të mëngjesit, faleminderit që ke pranuar ftesën. Nuk është hera parë që bu bëni gati për zgjedhjen, nga që ke qenë edhe në legislaturën e kaluar. Besoj veç kanë filluar apo jo intensivisht përgatitjet rreth zgjedhjeve të 28 dhjetorit. Ku e gjejmë, si është Partia Demokratike në këto zgjedhjen? Atëherë faleminderit edhe një herë për ftesën. Është kënaqësi e veçantë me qenë me ju. Këto zgjedhje gjejnë më të përgatitur se kur Partinë Demokratike, për shkak se kemi një listë që nuk ka pësu shumë ndryshime, mirë po që vazhdon të jetë konsistente në qëndrimet e Partisë Demokratike të Kosovës, pra kemi profesionistë të rinj, kemi kandidat për deputet të cilët janë dëshmu ndër vite, që janë të qëndrueshëm në ato vlera që përfaqësojnë më së miri Partinë Demokratike, po ashtu kemi profesionist në fushat e tyre. Dhe është një listë që përbën të rinj, të reja, gra, burra, të suksesshëm dhe të dëshmuar në profesionet e tyre. E kemi komentuar dhe këtu në studio listën e Partisë Demokratike të Kosovës edhe me Avdiun e Vullnetin, por edhe me miq të tjerë të emisionit tonë. Po e rikomendojmë edhe njëherë listën e Partisë Demokratike të Kosovës. Që thara Ariana, nuk ka pësu ndryshime se s'ka egzistu një periudhe gjatë kohore, që me thonë nuk është që 2 vjetë që kemi posë shkurt, dhe me thonë faktikisht periudhë shumë e shkurt kohore. Po pajtohem që lista është listë kompakte, edhe listë në bindjen teme i siguron normal me një fushat të duhur një rritje e Partisë Demokratike të Kosovës. Kam dilema sa rrezikon të pari, po se do të ketë një rritje Partia Demokratike, nuk kam dilem. Çka e bën Partinë Demokratike që në këto zgjedhje të ketë një rritje? U kriju një frymë e mirë, më i me thonë që në zgjedhjet e kaluara, Zoti Hamza ka pas një program që shumë kanë ka befasu, ka pas depërtu edhe në për struktura tjera që nuk kanë qenë tradicionalisht PDK. Njerëzit po kanë nevoj me ndëgju edhe parti politike që fletë në fushat normal për program zhvillimit ekonomik. Këto kemi po edhe të Bedri Hamza, kemi po edhe të Lumiri, kemi po edhe të Alianca në atë fokusin e ty në për antarësim në NATO. Përderisa fatkeqësisht nuk e kemi po të partia që qeverisë, e cila tërësisht fushatën e ka pas hyrje dhe sharje. Prezentimi, fakteve, nga Zoti Hamza, Zoti Hamza është një person që ka punu në institucione, ka një përvojë institucionale dhe kudo që ka punu kalon një përshtypje të mirë të punës. I boni shumë njerëz me u kthy ka Partia Demokratike edhe me ndëgju edhe disa edhe kjo ndikojnë në rritje të votës në krahasim. Tash PDK ka pas disa zhvillime jo të mira gjatë zgjedhjeve lokale. Cilën e konsideron një prej atyre? Drenasi ishte një situatë ku kryesia ka kaluar me Ramizin bënën do veprime dhe ishin fokus, nuk ishte në fokus rezultatit ty në zgjedhor, po ishin temat e tyre të brendshme, që besoj që u lëndu. Largimi i Memlit dhe krijimi i hapësirës për Bedri Hamzën, po besoj që ka ndiku në riunifikim të partisë dhe kjo i ka marrë kohë Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe ditën kur i kanë qitë listat, besoj që Partia Demokratike ka dalë bukur e unifikume, edhe ka dalë e gatshme me u përballë me procesin e ri zgjedhor, edhe jam masë i sigurt se Partia Demokratike e Kosovës do të ketë rezultat më të mirë se sa menon shkurtin. Po sa është ajo mbaret nga, unë besoj që shumë njerëz pak po i kushtojnë rëndësi, po këto 3 javë janë break or make, që shtojnë mundesh me u kthy krejt, po mundesh edhe me bë ndryshime të jashtëzakonshme në radhitjen elektorale. Vullnet, sa do të bëjë ndryshime Partia Demokratike e Kosovës në këto zgjedhje? Unë nuk e di se kanë të përshëmën të përbashkët të vlora që tako me Eman Rahmanin, që janë mrena një dhejtëshe. A përfaqësojnë ata të dytë PDK-n, apo nuk e përfaqësojnë, cile kush e përfaqëson është ma shumë PDK-n. Edhe për mu, është që këtë fakti shqetësus... Se po e bën një krahasim mes Çtakut dhe Rahmanit? Kur në? Pse ky krahasim mes Çtakut dhe Rahmanit? Po dhe se unë një të dytë, edhe një dhe vlorën çfarë qëndrime ka, çfarë qëndrime shumë liberale ka, dhe një dhe me Rahmanin çfarë qëndrime ka. Tash akuza e PDK-s shpesh herë për vetëvendosi nuk kanë që vetëvendosja i ka përdorur elementin vetar për me marrë mas shumë të vota. Tash PDK-ja bën të njëjtën gjë. Po e përdor elementin vetar, e marr Rahmanin
për në shime marrë ma shumë vota. Që unë nuk e di sa ka dhanë ke rezultat e kena pa tek vetëvendosja, a e ka dalë prej partisë, nuk ka mujtë me gjetë vetën atë, nuk e di e ka mujtë me gjetë vetën këto. Për ndryshe, kjo lista e PDK-s, kjo reja është një farë ikje prej rajonit të Drenicës, nëse shumë prej 10-ve. Mirëpa, nuk ka qenë kjo gjithmonë kërkesa në studio televizive e popullatës në farë mënyre që Partia Demokratike mos të prezentohet dhe vetëm nga ajo pjesë, vetëm nga ai rajon për të jetë më gjithë përfshirës, të ketë më diversitet, gjithashtu dhe brenda listës? Po, ma diversiteti varet edhe për njerëzve që të bëjnë punë në PDK, edhe çfarë punë e bëjnë ata në për shtete. Nuk varet se PDK-ja është e fuqishme në Drenicë, është për shkak të figurave që janë për Drenicës edhe kanë punu në Drenicë. Edhe thirrja që i bëhet votuesve të PDK-s për shembull që me shtri votën, mos me votu deri sakt këta përfaqësues të tyre nga Drenica, gjithashtu nuk është as pak një thirrje që unë e përkraj, për shkak që pse mos me çu Drenica këta ma shumë deputet prej Drenicës në kuvend, nuk po shoh kur të keqe, se di sa ka me funksionu kjo ideja e shtrirjes, se veç që ja parë është paka shumë një shtrirje për Kosovë. Për ta se sa ka me mujtë me pru Arben Mustafa për shembull ose Besa Bota, mbetet me pa. Mirë, besoj. Shqetësimi jemi vetëm është pse me kopju vetëvendosjen, pse me marrë njëri që e ka qitë vetëvendosja nuk ka gjetë vene vetëvendosje. Do është arsyeja. Aljana, dëshën ti përgjigjen e vullnetit? Faleminderit vullneti ngritë disa pika që vlerësoj që janë jashtëzakonisht të rëndësishme me u diskutu në këtë kohë. E përmende elementin fetar, me lejo të ritheksoj që Partia Demokratike me heret ka pas persona që kanë përfaqësu, do më thonë, figura të rëndësishme në aspektin fetar, si që është Besa Ismaili, për shembull. Eman Ramanin e kam pas kolegë dhe po, ka pas qëndrime të cilat kanë qenë shpesher edhe në kundërshtim me atë se çfarë kemi thënë ne si grup parlamentar, mirë po kjo nuk do të thotë që ne nuk pranojmë edhe ata cilët mendojnë ndryshe nga Partia Demokratike. Tani, duhet flasim për ideologji politike që në Kosovë nuk është që edhe shumë shikojnë programet, shikojnë ideologji, ta janë konservatore, janë liberal, që ka përfaqësojnë. Mirë po mendoj që jemi në një fazë ku ne si Parti Demokratike kemi pranuar, kemi diskutu këtë çështje në kryesi të partisë dhe kemi marrë në përfundim që kjo parti duhet të bashkangjitet PDK-s. U fal për ikjen e rajonit. Si parti, a i përfaqëson, kanë përfaqëson Eman Ramani? Lisën familja që ka qenë. Po se, ama Lisa familja ka dalë kundër, edhe ata konservatorë ka dalë kundër. Së që tjetë janë ndarë, ata janë ndarë në disa grupe. Ata janë ndarë në 3 grupe ose 4 grupe sa janë. Grupe i Emanit ka shpreh dëshirë dhe ne kemi mirëprit në Partinë Demokratike. Dhe Emani përfaqëson listën për familje, ndërka që pjesa intelektualve në zgabom është larguar, që ashtu dhe partia, fjala apo grupacionet të tjera. Esakt. Pastaj u fol për rajonin e Drenicës, është fakt që në legislaturën e kaluar, që ishte vetëm 9 muaj, po, shumica kanë qenë deputet nga Drenica, mirë po ajo që e karakterizon është se në listë janë figura të fuqishme po që kanë kontribu në Drenicë, mirë po janë figura dhe nacionale, janë komandant të luftës që kanë kontribu edhe në luftë edhe në paqe, në shtetëndërtim, janë figura të rëndësishme politike dhe që në asnjë mënyrë struktura e Partisë Demokratike në mbar Kosovën nuk ka mundësi që t'ju i këtyre figurave. Pra ndaj mandej edhe është klasifiku si deputet e Drenicës, po ne jemi një zonë zgjedhore dhe votuesi në Gjakov, në Pej, në Gjilan, ka mundësi të votoj për deputetet që vinë edhe nga dega e Drenicës, e që fatmirësisht janë figura që janë nacionale dhe nuk ka mundësi as struktura dhe as votuesi i Partisë Demokratike që ta injoroj dhe të ikë figurave të rëndësishme që vinë nga i rajon. Dhe besoj nuk i iken as partit të tjera, sepse dhe në listat e partive të tjera shohim figura të tilla që besoj janë shumë të rëndësishme, apo jo? Nëse e shesi edhe nga një distancë, jo vetëm politikisht, vullneti ka shumë të drejtë, se nga ky rajon
po e pse nga ajo. Këtë dileme ka edhe Aleanca, se ti do të me ditë qysh janë kriju partit politike. Partia Demokratike e Kosovës është kriju kryesisht është nga UÇK-ja dhe kryesisht nga UÇK-ja Drenicës. Dhe koncentrimin dhe votave për krahin më të madhe ka në Drenicë. Aleanca për shembull e ka në rrafshin e Dugaxhinit, dhe qanë zona operative e Dugaxhinit që ka qenë. Dhe ato janë shumë të fortë. Tash muj me marrë me mend këto që thot vullneti pse me vendos Arben Mustafën nga një zonë ku s'ka vot Partia Demokratike e Kosovës, ose beja që nuk ka vot. Mirë po një parti politike pa marrë parasysh ku ka si bastion, e ka synim, e ka qëllim që edhe zona tjera me i këthyje, për shembull këtë rast Partia Demokratike me bëhen Amarabën. E ka të mundur. Është përse shumë i vështirë koha, po ka lëzën që është shumë vështirë. Aleanca po thuj se deri tash kur s'ka mujt. Sepse nëse fokusohemi tek Partia Demokratike e Kosovës, e dim që në zgjedhjet e nënshkurtit, shumica e deputetëve vinë nga ai rajon. Në 2007 ka pas një shpërthim të Partisë Demokratike të Kosovës. Do të thonë ka pas fitu Gjilanin, ka pas fitu Ferizajin, ka pas fitu Mitrovicën, ka pas rreziku po dijevën në ballotazh. Do të thonë ka pas një shpërthim, po gradualisht me proceset që kanë ndodhur, është fuqia më e madhe e Partisë Demokratike të Kosovës vazhdon të jetë Drenica. Do të thonë shumë nga këto komuna pastaj proceset demokratike kanë humb. E kuptoj, është e kuptueshme, po ti do të më menduar edhe strategjikisht. Njësoj edhe Aleanca, për shembull, Aleanca në Podijev nuk ka vot hiç, po thuaj se vullnet. Po nuk ka hezituar me qit Besnik Tahiri numër 2, sepse nuk po don me met si parti vetëm me Deçanit, po don me shpërndan këtë Kosovën. Tash Ma zoti Arifi të e din që zoti Tahiri nuk është, por njëjtë sikur Mustafa, se Tahiri ka bë karrierë. Po, kuptoj, jo, logjika jote është figurë nacionale, po do me thonë, po. Po nëse e këshyr me zonë kështu, nëse e këshyr me zonë ku ka vota, atëherë të faqen dilema, në lap nuk ka vota, pse me qitë ato dështë, sepse ka kësot diskutimesh. Dhe majnë men, vullnet të nështë asë ke qenë listë, unë kam qenë listë. Nuk ka listë, unë besoj Asariana, që nëse e pyet kështu, që beson që të gjithë 110 që ajen atë në listë e meritojnë me qenë listë. Gjithmonë i kje ti mendon disa njerëz që si shdash në kon listë. Apo disa që si shdash me qenës janë. Po, naturisht. Mirë po, partia është organizimi madhë dhe nuk është partia as familje, nuk është as kompani private, po mos haro është gjithmonë përfaqësim, si kurse në këtë rast që kemi Eman Ramanin, por a bjen ndesh ideologjia Eman Ramanit me Partinë Demokratike si një parti liberale? Shët, ashtë në Kosovë, flirtimi me klerin fetar është një sen i keq që po ndodhë prej 2010-ës. Eman Ramani nështë ka qenë mas parin PDK, pastaj ka ardhë, ka shkun vetëvendosje. Vetëvendosje ka abuzu shumë me ata që besojnë, që jenë ma besimtar, ma fetar. Jo ka kriju, bile jo ka pas kriju për shtypjen që këtu do të s'ka drejt fetare, apo që kanë me bo një vend shumë ma të lidhë me fe. Edhe dollë që i ka mashtru. Mirë po, unë personalisht, unë jam shumë kundër atyre që fejnë përpiqen me përzije me politikë. Ne kemi këto senet ndara, nuk jam përkras asi kyqes, unë besoj Eman Rahmanit në PDK, si që nuk jam asi dikuj tjetër në LDK. Feja duhet me nejtë largë, nuk ka të bëj me fej, kjo është politikë, bashkësit fetare e kanë vendin e vetë në shoqërinë tonë dhe ato e kanë dhe duhet ta kenë për krahjen e plot institucionale nga gjitha partitë politike, gjitha shtetërore, po mos me përdorë fejnë për me fitu vota. Nëse mundu... Po, vetëm Ariana pak, pasaj kalim të Okej. Tani ne jemi një zonë zgjedhore. Dhe po, kandidat për deputet, propozohen nga dekt. Mirë po nuk do të thotë që vota duhet të koncentrohet vetëm nga ajo zonë që vjen, sepse ne jemi një zonë zgjedhore. Ndoshta shumë ma mirë dhe shumë ma përgjithësi do të ishte për deputet, si kur të ndryshohet ligji dhe të bëhet me zona zgjedhore. Dhe dim sakt se Ariana cilë zonë zgjedhore për shembull i përket. Edhe është shumë më e mirë, besoj edhe për qytetarët, sepse pastaj ata e kanë adresën e saktë se kush i përfaqëson nga cila zonë. Mirë po përderisa ne jemi një zonë zgjedhore, mendoj që po, pa tjetër, duhet tjetë në strategji të partisë politike që të ketë të gjitha zonat të përfaqësuara në dheqën e parë. Mirë po, nuk do të thotë që nëse jenë në dheqën e parë, me dojë mos fiton. Ne kemi raste, për shembull, numri 6, numri 8, numri 7. Ka shumë raste. Nuk ka fitu me disa raste në Partinë Demokratike. Mirë po, ka fitu dikush me numër 60, 70.
109 për shambull e kem Kamishën, ose kem padosh me i përmend kolekt me emër të veçantë, mirë po nuk dë... Numri është të rëndësishëm, por nuk të bën deputet. E mos numri të bën deputet. Mendoj që janë personalitetet që i japin pesh numrit dhe jo anasjelltash. Dhe janë elektoratet që defendos. Sakt, edhe është sa e sinqert, sa ndihen të përfaqësuar me zërin tënë, sa je pranë tyre, kur ata kanë nevojë, sepse nuk është që kanë kërkesa të cilat janë te kalojnë përgjithësitë tua si deputet, pra përgjithësitë ligjore. Kanë dëshirë që një çështje të cilën e vlerësojnë që i rëndon, ose që ka nevojë që të ngritet në kuvend, e që zakonisht ka të bëjë me më shumë qytetarë se sa vetëm me një, mirë po një prej tyre e ngri zërin dhe pastaj të tjerët e përcjellin për shembull ndonjë problematikë që është në shkollë apo në sistemin shëndetësor, apo nuk ka kërkesa personale që ti si deputet duhesh me patjetër me i ngrit dhe me i shty përpara. Prandaj mendoj që do të ishte shumë më mirë sikur të ishim të ndamë në zona, mirë po me që jemi një zonë zgjedhore, duhet që të jemi të sinqertë me qytetarin dhe pastaj qytetari duhet të vlerësojë se sa ke qenë e aftë që ti përfaqësosh të ngresh zërin dhe t'jesh përfaqësues tyre në kuvend. Fiks. Vullnet po atë diçka? Po, deshta me pyetje zërin Mësliu, tash ju keni dalë tash fushat. Edhe çka keni ju thënë njerëzve që me të votu dhe një herë, mas 9 mujve, 1 vjet e gati bllokim, që keni shku në kuvend, keni bërë kur zgjohet sen, keni zhagit një proces, asnjë partis ka qenë gatshëm me marr asnjë përgjegjësi. Mi doni me lip votën qytetarëve që të herë. Ka doni me ju thonë. Tani Vullnet, faleminderit shumë për pyetjen, është jashtëzakonisht e rëndësishme, po qytetari ka sy edhe ka vesh. Ne jemi parti opozitare për vetë faktin që nuk i kemi pas numrat. Të trijat bashkë nuk i kemi pas numrat që ta formojmë qeverinë. Përgjithësia ka qenë krejtësisht e partisë fituese, e cila ka fitu 42%. I ka pas 48 deputet. Dhe në asnjë formë ne nuk jemi përgjegjës për asnjë proces që nuk ka kalu për këta 9 muaj. Tani, nëse më pyet personalisht, nuk është mandati im i parë, është mandati i 4 tani që kandidoj, dhe mendoj që e kam dëshmu vetën në fusha të ndryshme, mirë po me veçanti atë në fushën e politikës e jashtme, ku edhe kam përfaqësuar Partinë Demokratike në Këshill të Evropës, pra në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e po ashtu edhe në Parlamentin Evropian, në Komisionin për Punë të Jashtme, në Komisionin për Stabilizim Asocim, dhe vlerësoj që ndoshta nuk janë tema të cilat kanë shumë popularitet, kisha me thonë, mirë po janë tema jashtëzakonisht të rëndësishme që pavarësisht faktit që ne kemi qenë opozit, interesi i Kosovës si shtet është te kalon interesat partijake, të paktën për Partinë Demokratike dhe për atë si çfarë unë përfaqësoj, dhe asnjëherë nuk e kam përfaqësuar kuvendin e Kosovës jashtë dhe të flasë kundër shtetit tim, si që kam bërë disa oponent me herët, mirë po kam lobu me tërqenjën si kur të ishte Partia Demokratike në pushtet që Kosova të hisë për para në disa procese që ne kem pas mundësi të ngrisim zërin. Është prioritet i PDK-s, po më flutet, që të ngrisë zërin, pa marrë parasysh që Kosova, pa marrë parasysh që kjo parti nuk është në pushtet, pra keni pas prioritet ju që të ngrisë një zërin të përfaqësoni Kosovën edhe si opozit në mënyrë më të mirë të mundshme. Sakt. Ka qenë Komisionin për Politikë Jashtme. Unë e përmenda në Rubikon, do të thonë, me qenë se unë kam qenë pjesë e korit diplomatik të Kosovës, ekipet diplomatike si ambasador, dhe kam vlerësuar pozitivisht aktivitetin e saj, sepse Vullnet është me qenë Komisionin për Politikë Jashtme ke një problem se nuk jenë kontakt me elektoratin, po jenë kontakt me shtetin, dhe me thonë në politikën e jashtme dhe është shumë e rëndësi me pas Komisioni Parlamentar për Punë të Jashtme me kanë shumë efektiv në mbikëqyrje të politikës jashtme të Kosovës. Kjo ka qenë, Ariana ka qenë Komision për Politikë të Jashtme dhe unë e përmenda dhe në Rubikon që ka bëu një punë shumë të mirë, sepse duhet t'jesh gjithmonë ta mbikëqyrësh qeverinë dhe t'jesh kritik në veprimet
e politikë jashtme. Por ka pas punë shumë madhe të pas parasysh shumë kush ka qenë ministre. Po natyrisht nëse muna me përmend vetëm çka shkron me mbykshyrë diçka. Na kemi pas tash i ki kufizimet si deputet, e ki njësej edhe Komisionin për Siguri, mirë po rritja e mbikëqyrjes është element me rëndësi dhe sidomos ka qenë me rëndësi me pa qytetarët e Kosovës se çka është ka ndodhur me politikën tonë të jashtme. Politika jonë e jashtme edhe me u përgjegjë edhe në pyetjen që e pa të fillestare që i adresove partive opozitare një përgjegjësi. Nuk kanë përgjegjësi, siç nuk kanë përgjegjësi as për politikën e jashtme. Çka kanë përgjegjësi një parti që i humbi zgjedhjet, nuk ka tjetër çka me bëu veç nëse del në rrugë. A pse që ndal në rrugë PDK-ja dhe parti tjera dhe me kërku me debloku shtetin, aty në ashta isha pajtu me ty. Se s'kini dojnë në rrugë, Ariana. Tani kom dy çështje që i kisha ngritur. Darika e qita në pak si temë, se cila ka me qenë narrativa, bili ka edhe një mundësi për PDK me tregu narrativen e kundërt të sajna. Tani nëse mundën vetëm u kuzhunat. Nëse hina që të zgjedhje, që kë rezultat paka shumë pritet me qenë i njëjti. Personalisht ti si deputete, po edhe si pjesë e PDK-s. A je dakord me vazhdu përsëri një krizë e njëjtë, e cila ka me arte presidentja na vynë të dhe një vota për në bë presidenten. A kur Hamza ka thonë s'ka vijat kuqe, a do të me kuptu në atë që PDK-ja është e gatshme me hyjë një koalicion me dhe të vendosim pas zgjedhjeve, edhe për me zgjidhë krizën edhe të presidentës? Dy çështje i pata me rëndësi edhe patjetër do i përgjigjem pyetjes tënde. Për herë të parë në një demokraci është një shembull ku partia opozitare e voton kryetarin e kuvendit pa asnjë marrëveshje politike. Pra partia demokratike ka votu kryetarin e kuvendit vetëm që të zhbllokohet procesi në cilin kemi qenë. Mendoj që është një akt që duhet të vlerësohet, sepse ne si parti opozitare kemi provu pa pas asnjë interes, asnjë marrëveshje politike si parti politike. Pjesa tjetër është që si anëtare Komisionit për Punë të Jashtme, duke parë se përmendem me cilin ministre ke pas punë, duke marrë parasysh faktin sa shumë keq përdorime kanë ndodhur brenda asaj ministrie, unë kam marrë iniciativë dhe kam ngritë Komisionin hetimor parlamentar për Ministrinë e Punëve të Jashtme, e që si rjedhoj kemi pas shumë abstenime të dëshmitarve që të vinë dhe të dëshmojnë para këtij komisioni, mirë po kemi arritë që të mbledhim të gjitha dokumentet dhe këto dokumente i kam adresu në prokurinë speciale. Tani shumë prej tyre janë në proces, pra në prokurinë speciale dhe besoj që kur i vjen radha, këto dhe do të jenë publike. Në çfarë është dëshuar nëse mund të flasim, apo është shumë herët nga që është në dorë të prokurorisë kjo që? Është herët, është në dorë të prokurorisë, prandaj nuk kisha dashur edhe më shumë mirë, po ka keq përdorime që do të befasohen. Pjesa tjetër është pra pyetja e juaj se a do të kemi koalicion. Tani ne asnjëherë si Parti Demokratike nuk kemi pas vijat kuqe me asnjë parti shqiptare. Marr parasysh qëndrimet e tyre të fundit që i kam pas, të fundit kur po them, janë 6 vite të Republikës së Kosovës që i kemi humb. Partia Demokratike e ka më në preferencë të saj, kisha me thonë, me partitë opozitare deri të tanishme që kemi qenë. Mirë po ka dhe organet të cilat vendosin dhe patjetër që do të kemi diskutime nëse veç e kemi rezultatin e njëjtë. Mirë po asnjëherë nuk është qëllim që Partia Demokratike të vazhdoj krizën, sepse thash një ndër elementet që ne nuk kemi qenë as atëherë të gatshëm që qytetarin tonë ta sfidojmë me një krizë të tillë dhe shtetin tonë me një krizë të tillë, është që ne kemi votu kryetarin e parlamentit. Qartë, a do të veproni përsëri? E i pishman që ke votu Dimal Bashën? Unë personalisht nuk e kam votu Dimal Bashën, as nuk do votoj prapë nëse do të jetë kandidat për kryetar të parlamentit, mirë po Partia Demokratike ka marrë vendim dhe ka pas aq vota sa janë dashur që të kaloj. Pra, personalisht nuk e keni votuar, mirë po u thoni që mirë është bërë nga që e keni zhbllokuar të paktën një pjesë gjithë atij procesi. Ju thatë që e keni bërë pa interes. Mirë po, çfarë do të ndodhë në formimin e qeverisë së re? Do të keni lëshime të tilla, nga që në anën tjetër po thoni që jemi në një krizë, Kosova i ka humbur 6 vjet, do të sakrifikohet në një farë mënyrë thojza Partia Demokratike e Kosovës që mos t'i humbim edhe kaq vite, qoftë më pak apo më shumë ne si shtet?
Tani tërë ky proces është në dorën e qytetarit. Si parti politike ofrojmë program, ofrojmë strategji, ofrojmë listë të kandidatëve, ofrojmë ekip profesionale, ofrojmë kandidat për kryeministër dhe pastaj është në dorën e qytetarëve me datë 28 dhjetor që të votojnë dhe të vendosin se kush do i përfaqësojë më së miri. Nëse vendosin që partia cila ka qenë deri tani në pushtet, prapë është, ne jemi shtet demokratik dhe duhet të pranojmë rezultatet. Mirë po mendoj dhe vlerësoj që qytetari i Kosovës mjaftueshëm ka vuajtur këto vite që ta bëj një ndryshim në votën e tij me 28 dhjetor. Mirë, i humbëm 6 E taku me vjet. Hamzën mas u kthip i Amerikës. Çka keni diskutuar, çka ka diskutuar Hamza në Amerikë? Në fakt, diskutimet cilat i ka bërë në Amerikë janë ato të cilat janë edhe publike. Kemi mbajt 2 mbledhje të kryesisë pasi që ka ardhur. Një prej mbledhjeve ka qenë specifikisht që na ka treguar se çfarë ka biseduar në detaje. Mirë po, ato të cilat janë për opinionin publik janë ato të cilat i ka deklaruar vetë. E po ashtu kemi mbajtur një mbledhje tjetër në cilën është diskutuar prapë disa qëndrime që i ka mbajt edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Departamentin e Shtetit, mirë po edhe letra që i është adresuar Komisionit Evropian. Mirë, nëse... A ti jetë çka po kërkon Amerika për me rinis dialogun strategjik? Saktësisht. Po nuk përgjith? Arife. Me ndërru të qasjen, zoti Kurti. Mos harro se Shtetet e Bashkuara të Amerikës vullnet që sa herë po dërgojnë sinjale që kjo nuk është rruga e përbashkët në cilën ne kemi trasu. Nuk është Amerika. Amerika është e vetmi garantues që kemë sundim të ligjit në Kosovën e mas luftës. Nuk është Amerika që ka bloku Kosovën sundim të ligjit dhe ato akuzat që i bënë sikur Lukashenko nuk duhet me ekzistu. Procesi i integrimit. Gjithashtu na kena nevojë me ditë partia që është mas afër të përmarrën pushtet. Çka ka me bënë? Veç një sen du me thonë, ka me mas pari, po vullnet. Qeverisë Hamza, për shembull, në raport në Amerikë. E tashtë, të tri partit politike që kanë qenë përpara në pushtet, kanë rujtë dhe kanë zhvillu partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sukseset e Kosovës, edhe çlirimi, edhe njohja, edhe shpallja pavarësisë, pastaj njohja. Po, apo tash kena realitet të ri. Nuk ka realitetin, e qërëm shka majën menë që të kom njët që po fletë edhe për para. Kosova është projekti përbashkët. Vetëm realitetet e përbashkëta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet aleate janë ato qëndrueshme dhe valide. Sot të kanë kthy kryetarët e komunave atje, janë do procese tjera, vetëm mund është me llogarit, vetëm legjite janë, majën menë që po thamë. Kanë me funksionu dhe kanë me ju shpërbly Kosovës vetëm ato projekte në cilat bashkë me ta kemi jetë në proces. Sepse Kosova vazhdon të jetë tregimi pa përfunduar, nuk je shtet sovran kuptim të antarësimit në OKB dhe organizata tjera. Adriana, po, lutem. Vetë vizita e zotit Hamza, duke mos qenë në pozitë të kryeministrit, tregon që Partia Demokratike është partner i besueshëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra mendoj që vetë vizita e tij, duke mos qenë në pozitë të kryeministrit, tregon qartë që Partia Demokratike ka qenë dhe do vazhdon të jetë partner i besueshëm për aleatët tonë, e në veçanti për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa ishin të rrezikshme këto raporte që kohët fundit janë ftohur nga Amerika me Kosovën? A bënë edhe njëherë, lutem. Lutem, thash, sa ishin të rëndësishme si parti jo, nëse do të vinin qeveri në mandatin e ardhshëm, a do ta keni prioritet i rregulloni këto raporte me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Patjetër dhe jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe me Bashkimin Evropian, sepse ne jemi shteti vetëm që është nën sanksionet të Bashkimit Evropian dhe kjo është një çështje që me urgjencë duhet të adresohet dhe një kërkesë të tillë e ka adresuar edhe me një letër që i ka dërguar presidentes e Komisionit Evropian, zoti Hamza, pak ditë më parë. Pra është jashtëzakonisht të rëndësishme për shtetin tonë që ne të vazhdojmë të jemi partner të Bashkimit Evropian, të investojnë ashtu si që kanë investu në Republikën tonë dhe jo të jemi shtet nën sanksione që i humbë më shumë se 900 milion fonde që kanë qenë të dedikuara për zhvillimin e Republikës tonë. Pra ne si Parti Demokratike edhe këto kemë bërë një tejkalim për derisa ka parti
politike që nuk i kam votu as marrëveshjen për stabilizim asocim, ne i kem votu më shumë se 50 marrëveshje ndërkombëtare gjatë legjislaturës së kaluar dhe kjo nuk është pak. Pra kjo tregon që ne me të vërtet jem partner serioz që rrugën drejt bashkimit evropian dhe rrugën drejt antarësimit në organizata ndërkombëtare që janë jashtëzakonisht të rëndësishme, kemi prioritet. Pra dhe ne jemi dhe kemi qenë partneri besueshëm edhe i aleatëve në Bashkimin Evropian, po edhe atyre të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kosova shpesh është penalizuar nga Bashkimi Evropian apo Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe për shkak mënyrës se si ka trajtuar minoritetet, por gjithashtu dhe për shkak listës serbe. Dje kemi pa që pas certifikimit të partisë pra listës serbe, nuk janë certifikuar kandidatët për deputet. Zotri Arifi, do të përdor përsëri Kurti këtë për fushat? Unë nuk po e kuptoj pse po bën luftra të humbura. I din ligje që shë. Për shembull, me tretin e ka shpall KQZ-ja ka votu kundër listës serbe. Me të pestin është bërë transferi i pushtetit nga në komunat veriore tek lista serbe. Do të thonë 10 komuna të Kosovës me të pestin. Kurse kë me tretin KQZ i vetëdijshëm se çka përmban ligji, i vetëdijshëm se PZOP-ja do ta kthejnë këtë vendim si vendim të kundërligjshëm. Po e bën ato për votë, për popularitet në kurriz të Kosovës. Sepse ne pastaj u dënuam, ishte një autogol për Kosovën, ku gjitha ambasadat reaguan dhe po na fusin në pa të drejtë, po na fusin çdo ditë po na grumbullohet fajli që jem kundër minoriteteve. E kjo është gabim. Çka është me rëndësi është, unë nuk e di sepse KQZ-ja i ka disa, nëse dojnë me krye punën që çdo të jenë kriteret në bazë cilave deputet caktuar që kanë ndonjë vepër penale nuk lejohen, nuk certifikohen. Shpresojmë që është kjo situatë dhe nuk është ndonjë situatë tjetër që në mënyrë të pa argumentume synojnë me i largu deputet nga gara, sepse i kthen prap zapi, i kthen ligji, kurse domin, fakturën e merr Kosova. Kjo është në mënyrë permanente po ndodh. E din vendim, e din çka thot ligji, po prap po e provokon ligjin, po krejt kjo po shkon në kurriz të imazhit të Kosovës dhe ekziston tash tek të gjitha vendet e NATO-s, gjitha vendet aleate që janë Kosovë janë të kthyer qeverinë kur po ashkel të drejtat minoritetit serb. Dhe kjo praktik i bën dëm të madh Kosovës. Është e panevojshme kur e din çka thot ligji me bë veprime populiste për me siguru në i vot, apo e dëmton Kosovën. Po si do t'i kundërpërgjigjesh? Domethënë, të gjitha këto që po ndodhen, siç e tha edhe i nderuari, shkojnë në kurriz të Kosovës, sepse me kushtetutë ne jemi një shtet multietnik dhe të drejtat e tyre duhet patjetër që të respektohen përderisa nuk shkelin ligjet dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ne kemi shumë raporte ndërkombëtare në organizata siç është Parlamenti Evropian, siç është raporti që bëhet për Kosovën, siç është raportet. Pra janë disa raporte dhe njëri ndërta është raporti kryesor i cili dorëzohet edhe në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, që një ndër shtyllat kryesore ka dhe çështjen e të drejtave të njerëzit. Dhe të gjitha këto raporte, të cilat dorëzohen në organizata ndërkombëtare, nuk është që na bëjnë nder si shtet, sepse tek e fundit secila nga ato një nga një do të shqyrtohet. Dhe me patjetër që të gjitha këto do kthejnë Kosovën në hapa mbrapa asaj përket respektimit të minoriteteve dhe e dim që në shtetet demokratike, nëse të drejtat e minoriteteve nuk janë të respektuara, shansat i ke shumë më të vogla që të jesh edhe anëtare asaj familje. Nëse kjo përshfrytëzohet nga partia Lëvizja Vetëvendosje, pra lista serbe, si do t'i kundërpërgjigjeni, si do t'i argumentoni qytetarëve që kjo është thjesht një fushat për vota dhe nuk është diçka e lehtëshme që janë duke vepruar edhe në KQZ, në këtë rast Lëvizja Vetëvendosje? Keni parasysh Albini herën e parë kur u bë kryeministër, tha unë do e zhvilloj një dialog të brendshëm me komunitetin serb. Mirë, po kjo nuk ka ndodhur. Çka ka ndodhur është se për herë po edhe nevojshëm edhe ka qenë shumë interesant dhe ju ka veç pëndëri edhe shumë kush u ndalë me ndëgju Kurtin, ju ka duk shumë interesant ideja tina për dialog të brendshëm. Për dialog të brendshëm, sepse asnjëherë nuk ka qenë pjesë e procesit të përderisa ne kur
kishim fond të veçantë për investimet që i bënim në veri, duke ndërtu universitet, duke ndërtu lagje të tëra, sepse në atë pjesë ka dhe shqiptarë që jetojnë. Për qytetarë të asaj pjesë, ne gjithmonë kemi qenë të ofenduar dhe të sharë me propagandë të jashtëzakonshme nga Albin Kurti. Përderisa, në momentin që u bë kryeministër, tha unë do zhvilloj një dialog të brendshëm. Gjatë kësaj periudhe, sa ai propozonte dialog të brendshëm, Serbia investonte në veri. E kem pas edhe pyetje parlamentare apo ata adresu universiteti i cili ishte duke u ndërtu në atë kohë sa propozonte dialog të brendshëm, ishte komplet i financuar nga Serbia dhe Republika e Kosovës nuk ishte asnjë mbikëqyrje mbi atë pjesë. Pra ka qenë një propagandë. Por pse qytetarët e shohin dhe vetë qeveria e trumpeton si një sukses të vetin veriun? Po vetë fakti që është kthy pushteti në veri, tregon që ka qenë vetëm një propagandë dhe një farsë. Republika e Kosovës duhet që patjetër dhe ka shtrirë edhe më herët sovranitet edhe në pjesën e veriut, sepse ke pas gjyqtar shqiptar, i ke pas polic shqiptar. Nuk është që me Albin Kurtin e pushtet është liru veriu, sepse veriu është liru shumë e herët. Kur është dashur me liru veriu, ne kem pas heronj. Enver Zymberi për shembull, në 99-ën është liru, po i ke heronj Enver Zymberi, në cilin vit ka ndru jetë atje. Nuk është që për herë të parë është bërë mirë, po problemi është që propaganda që është zhvillu, sa i përket një pjesë shumë të rëndësishme të Republikës sonë, që është Mitrovica, është përqa dhe është kriju opinioni i tillë i cili nuk i bën derë as Republikës dhe as qytetarëve. Vullnet, patëm. Pse përmend kthimin e kryetarëve të listës serbe si diçka e keqe kur vetë Komisioni Evropian e ka si kërkesë për me heq sanksionet, transferimi i pushtetit tek fituesit e vërtetë ama. Ka dalë vetë apo në forcë? Po patjetër. Në tenë se PDK po do më koordinu me Komisionin Evropian, këtë transferim të pushtetit është dashur me pas sukses, sepse edhe vetë PDK-ja ka transferuar këtë pushtet në komunat e lista serbe. Në kryetarët e ju janë ata të vullnet, nuk janë partit opozitare kundër rikthimit të kryetarëve, asnjë parti opozitare, po me 5 dhjetor të vitit 2022, presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, ka marrë vendim që kryetarët e komunave serbe, 147 punëtorë të administratës sërbë që kanë qenë përkatësisë etnike serbe, 580 polic, 20 gjykatës dhe prokuror të tërhiqen. Tërheqja atyre është manifestuar edhe me tërheqjen normale dhe të bondave, se kanë ditë që nuk kanë më mbrojtje policore as prokurorisë. Problemi kryesor, dhe kjo ka qenë goditje që i ka dhënë Serbia procesit dialogut. Po tash problemi i Kosovës është vullnet që populli i Kosovës këto kanë po që i Kurti e çliroi Kosovën, e shtreu sovranitetin, i përzoni bondat serbisht, s'ka mos serbisht në veri. E tash, vetëm ta përfundoj. Kjo është jo nuk jeni të kandidu për jo, po jam analist dhe analizë jam të bëu dhe nuk po tham votoj e PDK-n, po unë jam kundër qeverisë në çet projekt, jam antiqeveritar, sepse mas pari ka pretendu, ka dashur me marrë një merit që nuk i ka takue, e ka dëmtu Kosovën, ka bo aksionet pa koordinume dhe kem bo domet 1 miliard euro, ato i paguaj edhe unë, pa marrë parasysh kur shfiton. Tash, është një merit që u mënu me marrë që si ka taku, dasht me hinë histori pa merita. Tash, e mi kthy në realitet, Vučići prap ka vendos me i kthy Sërbët. Dhe kthimi sërbëve është manifestuar në 10 komuna vetëm një parti, komunizëm të grupi etnik sërbë, si rezultati politikave tona, e kemi pamundsu krijimin e partive politike tjera sërbe, dhe tash e kem Sërbin që kontrollon komunat e Kosovës përmes përfaqësuesve të saj dhe është humnera mes partive shqiptare dhe partive sërbe është shumë e madhe si rezultati politikave të pameshme të qeverisë Kosovës për populizëm. Decentralizimin, po veç e ke marrë pavarësinë e Kosovës, e ke marrë mas parin, e keni ko, e këtë qëkare. Lista serbe ka 10 komuna, pra? I ka se, bëllet je i ri, Zubin Poto, Leposavici u konë komunë që 50 vjetë, nuk e kemi kriju na. Leposavici, decentralizimi ka qenë i procesi domosdoshëm si rezultat i ngjarjeve të marsit 2004-ës dhe ne nuk kemi mujt me ndalë. Po mos harro,
në shkëmbim të decentralizimit, e që e keni kallë se Kosovën, se po bëhet parteshi komun, ne kemi marrë 17 shkurtën dhe pavarësinë e Kosovës. Mirë, sepse me krejt drejt Nëse mund fundit të dhe vetëm Ariana, edhe me shtu edhe një pikë që është jashtëzakonisht të rëndësishme, që po e harrojmë në këtë pjesë, se Zoti Kurti ju ka jap fuqi të jashtëzakonshme komunave me shumicë serbe përmes asociacionit, të cilin e ka pranu në marrëveshjen e Ohrit. E ka pasunu. E ka pasunu jashtëzakonisht shumë, ku ju ka jap mundësi për herë të parë të vetë qeverisin. E kem diskutu gjere gjatë këtë punë edhe në kuvend, edhe në Komision për punë jashtme, edhe ju si analist, edhe si media, dhe është për herë të parë që të gjitha këtyre komunave ju japet mundësi e vetë menagjimit. Qa do të vetë menagjimit që do të mund të kemë. Për të këja këtë asociacion? Po kejtë e kanë pranua, vëllet. Edhe Kurdi ka pranua. Jo me kompetenca ekzekutive. Ka pranu këtë si reprezentantë si të kesh, pra? Partia Demokratike nuk e ka pranu një asociacion, as nuk e pranën një asociacion me kompetenca ekzekutive. Këto duhet ta kemi parasysh. Një gjë të tillë ja ka ofru vetëm Zoti Kurti dhe kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme kur kemi një asociacion me kompetenca vetë menaxhuese në komunë.